protestat, pavarësisht se akuzat që bëhen ndaj Ramës, pavarësisht se problematikët personale mes zotit Rama dhe me vajzës së zotit Trump, domethënë, janë gjëra që normalisht do të ndikojnë edhe në psikologjinë e zotit Rama, sepse çdokush, domethënë, atje është për një samit madhor dhe gjëra të tjera, por këto janë ndikuese dhe por Kosova do të jetë pjesë e agjendës dhe shumë shteteve, pra pavarësisht se kemi disa shtete të anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, të cilat me këmbëngulje kanë thënë hapur që nuk e duan Kosovën të jetë anëtare e NATO-s, por gjithsesi unë pres që edhe Kosova të jetë roli e kryesor aty. Kursa i përket zotit Rama se sa do të jetë të ngrejë çështje të tilla, kjo lë shumë për të dëshiruar, sepse në samite të tilla dhe në gjendje të ku me gjithë globi është në një sezon kaotik, i cila në shumë vende janë në lufta ku agresori rus.